Ignaci, shpeshherë gjej marsyen duke na gënyer më shtepër se natyra. Ylli, çka mendon për idenë e zotrit Bajram sa i përket asaj që tha? Zotri e përmendi një pjesë ku tha disa janë të lindur për me gënyu. Pa kjo është një shprehje që e përdorim për dëshmëri, mirë po asnjë njeri nuk lind gënjeshtar. Gënjeshtrën na e mësojmë. Tash si e mësojmë? Në dy mënyra, një nëpërmes modelimit, pra si fëmijë nëse prind tonë ose njerëz me cilët na jetojnë do thotë vetëm se e kanë gënjeshtrën si si veti, do thotë dhe ata në një farë mënyrë shkojnë duke e modelu ato dhe duke gënyu, pastaj duke u mësuar me gënyu. Dhe e dyta është si një mekanizëm i mbijetesës prapë tek fëmijë, do thotë kur një fëmijë ndëshkohet. Pra, nëse ai e thotë të vërtetën për një problem ose një shart që e ka bërë dhe prindi e ndëshkon, do thotë herën e ardhshme ai ka mësuar me gënyu për me mbijetu dhe kështu në një farë mënyrë nevoja për mbijetesë ka më bë ato që më me mësu me gënjy. Do të këto janë dy ato pikat kyçe ku fillon do thotë një person mund ndërtu mbi gënjeshtën. Më vonë do thotë si të rritur pastaj për vinë edhe veti tjera ose mekanizma tjerë do thotë ku ne gënjeshtën pastaj e përdorim si një formë ose prap për një mekanizëm për me dalë nga situata, për mos me përjetu një humbje ose një diçka të tillë, vetëm do thotë që jemi të shpëtuar. Pra gjithmonë lidhet me këto dy baza të cilat apo i përmenda. Po. Vlera, çka mendon ti, a janë këto gënjeshtra ndoshta siç e tha dhe zotri Bajram?